Jemi në qytetin e Sharrastravajt. Me të thënë të vërtetën, ndihemi emocionuar sepse unë kam lindur këtu. Dhe po të kthehemi në retrospektiv, ky vend, kjo qytet ka qenë e vitalizuar. Absolutisht këtu njerëzit punonin dhe ishin nga zona të ndryshme, si Gramshi, Korça, Vlora, Pogradeci, Elbasani dhe banorët autokton të cilët u ndërthurën me ta dhe krijuan një bashkëjetesë solide. U ndërtuan shtëpia, pallate, klube, menxa, furra, berberhan, kpucari, kinema, e hotel, e çfarë mund të them tjetër. Të gjitha këto ishin të harmonizuara, sinkronizuara me njëra tjetrën dhe banorët punonin dhe jetonin absolutisht në kushtet e kohës shumë mirë. Por sot është dhimbje e madhe që ky vend është shkatruar plotësisht. Ka humbur besimi tek pushtetet e njëpasnjëshme 34 vjeçar që asnjëherë nuk kanë menduar për këto treva, por thjesht e kanë shfrytzuar deri në palc pasuritë tona mbitoksore dhe asgjë s'kan kthyer mbrapsh për të mbajtur këta banor të punojnë dhe të jetojnë këtu. Pra të ndërtojnë një jetë të bukur, të mirë, ashtu si e do kjo trevë, ashtu si e do rreth Librazhdit dhe mbar Shqipëria. Unë do të bëja thirrje që djemtë dhe vajzat e kësaj zone, që ka intelektual që janë në Elbasan, Tiranë, Librazhd, por dhe në vendet tjera të Shqipërisë, por dhe jashtë vendit, të kthehen, të kuvendojnë dhe të japin një hapësirë dhe mundësi agroturizmit dhe turizmit malor. Kjo ka qenë një pikë e mrekullueshme turistike. Pra, po të shikojmë trevat e Stëblevës në krahun tjetër dhe trevat e Sharrastravajt, Sopotit, Blacës, Holtës, ne do të ishin si dy barkushe që nuk mund të jetonin dot pa njëra tjetrën. Dhe njëherë unë do t'ju bëj thirrje këtyre djemve vajzave, por të harmonizuar edhe me pushtetin qendror dhe pushtetin lokal që ta rivitalizojnë këtë zonë. Kam bindje që me këmbguljen tonë ne do e arrim atij qëllimi dhe shumë shpejt do t'i japim akses infrastrukturës rrugore, që është pika thelbësore dhe kyçe, sepse pa rrugë ky vend do mbetet i shkret. Me rrugë ky vend do i kthehet dinjiteti, do i kthehet frymarrja, do i kthehet ai legjitimitet që ka pasur para 20 apo 30 vjetësh. Edhe njëherë, Zoti i bekofta banor dhe me të vërtet sot më flet mendja dhe zemra, sepse unë këtu kam lindur, këtu kam mësuar ABC-n dhe më vonë jam spostuar në Librazhd, por kur nuk e kam harruar vendin tim. Poçka në male që gjëmojnë, poçka në male që gjëmojnë, male që gjëmojnë, poçka në male që gjëmojnë oqjana. O more që lëpojnë,
të mune që po luftojnë ai. Bukurin që ke presmane, bukurin e një perie, apat kurin si sorë ka dhe i e drita sa ishte